Allahu subhanahu wa ta'ala për mirësit edhe begatit e parnumet e që ne i ka dhanë. Paqja, mëshira dhe begatit Allahu qofshin mbi profetin Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, mbi familjen e tij e cila ishte fisnike, mbi shokët e tij të cilët ishin besnik, edhe mbi të gjithë ata të cilët pasojnë edhe ndjekin rrugën e tij deri në ditën e takimit me Allahu subhanahu wa ta'ala. Njeriu kur e zhvillon jetën e kësaj bote, shpesh herë ballafaqohet me fortuna të ndryshme. Mirpo i nevojiten elemente të mëdhenshëm që në me kalu këta dallk edhe më arrit në breg. Që me kuptu këtë më mirë, kena një rregull në Islam ku thuhet se sa ma i qartë tjetë qëllimi ku da me arrit, edhe dëshira ka përballë më e madhe për të arrit atë qëllim. Pra sa ma i qartë tjetë atë qëllim që keti objektiv për me arrit, aq edhe dëshira ka me qenë më e madhe, si pasoj edhe kemu stimulu më shumë për me arrit atë qëllim. Nëse këtë rregull shumë të e zbërthejmë në jetën e sahabëve, e po që spletojmë historinë e gjithë njerëzimit, nuk kena me gjithë historinë më të begatë se historinë e sahabëve. Nga se çdo gjë ja kanë dhënë vendin e duhur çdo përkufizimi, e si pasojë këtë kanë përçullë tek ne, duke reflektuar me veprat e tyre. Nëse këtë rregull pra e hedhim në baksën e sahabëve, do të vërejmë se dallimi mes atyne edhe gjeneratave që kanë ardhur mbrapa është shumë i madh. Njëherë për herëve, Rabi ibn Ka'b al-Aslami radiyallahu anhu, i cili tek Allahu subhanahu wa ta'ala kishte një vlerë shumë të madhe. Mirë po në synin e njerëzve nuk ishte njëri që gëzonte një status. Mirë po te ky sahabi qëllimi se çka ka dashur me arrit ishte shumë i qartë. Dhe do ta shohim në këtë histori, ku njëherë për herë Rabi ibn Ka'b al-Aslami radiyallahu anhu ishte në një udhtim me sipër me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Mirë po zgjohet shumë herët para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në agim dhe e merr një enë edhe i ofrohet afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe pret mu zgjuh që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam marr abdes për asaj enë. Mirë po veprimi i tij ishte shumë i shpeshtë, saqë një herë për herëve pejgamberi Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam deshti që t'ia shpagunte këtë. Dhe si pasojë e pyeti një herë afër edhe i tha: "Ja Rabi, sel. O Rabi, kërka çka dush. A mundi me imagjinu që njeriu më i mirë i njerëzimit, pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam, që Allahu subhanahu wa ta'ala nuk ja kthen duan mbrapsht, i afrohet Rabis edhe i thot: kërkaj thot. Duke ditë se Rabiu nuk ishte njeri që gëzonte një pasuri shumë të madhe, ishte mbi shtresës ult. Mirë po, kur u gjend para kësaj, kur i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "O Rabi, kërka çka dush", ju përgjigj duke i thënë: "Es'aluka marafaqataka fil janna." Ja Rasulullah, kërkaj shoqërimin tënd në xhenet. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke e ditë gjendjen e Rabis, prap ju drejtu me një mundësi shumë dytë. Duke i thënë: "Au ghayr dhak, mos kërkon diçka tjetër." Mirë po qëllimi ishte shumë i qartë tek Rabi. Nuk ishte qëllim diçka tjetër. Vizioni i tij ishte i qartë se ku donte marrë, edhe i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: "Huwa dhak." Askur gjë tjetër përveç se një kësaj. Nga këtu shumë nxjerrën mësime. Një nga ata ishte statusi njeriu mundet me e pas të Allahu shumë të lartë, mirë po njerëzit nuk e njohin këtë dynjë. Ashtu siç e dim, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ka njerëz që mbi u lut Allahu subhanahu wa ta'ala që me zbrit gur prej qiellit, ka me zbrit gur prej qiellit. Mirë po tek njerëz nuk janë ata njerëz të njohshëm. Pra esenca e Rabit ishte që dëshironte dhe kishte qartë se ku donte të arrit. Nuk ishte preokupuar shumë me këtë dynjë, mirë po qëllimi atij esencial ishte që marrit kënaqësinë Allahu subhanahu wa ta'ala. Po ashtu, nëse qëllimi se ku do na arrit është shumë i qartë tek ne, atëherë çdo gjë që hupim për këtë qëllim na duket shumë e lirë. Do shohim rastin e një gruaje në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e cila vunte për një smundje për epilepsisë.
Pra imagjinoni një gru që pa prit as me njëherë gëzohet. Një gru që pa prit as me njëherë në mesin e njerëzve duke nej, e ka flet një kësmundje. Me një këtë gru, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mori vesh në rastin e kësaj, aty u ofru kësaj gruje, e cila vunte për kësaj smundje, dhe i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që për shkak kësaj smundje që vun, a dëshiron që unë me elut Allahu subhanahu wa ta'ala, e di mu shëru për kësaj smundje. Dhe nuk e la me kash i dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam, mirë po i tha, ose në qofë se ban durim dhe kërkan dhe ban sabër me këtë që ka kaplu, keme të fitu gjennetin. Kompromisin e kësaj, kja gru e kishte poshtu të qartë se ku donë të me arrit. Mirë po, ishte në gjendje që edhe shëndetin e saj me e sakrifiku, mirë po vesh ma arrit atje ku kishte vizionin për ma arrit. Për me vim gjennetin Allahu subhanahu ta'ala. Nga njëherë na, që pastrohen në shpi, edhe vim këtë orë, këtë sahat madhnushëm, në gjamia të Allahu subhanahu ta'ala, as nën nuk e kena me një këtë vepër kajtë vopër që njëherë një vim, nuk e kena të qartë se ku do në ma arrit. Mirë po, sahabët e kishin çdo frimarje të qartë se ku do në ma arrit. Çdo frimarje të tyre, çdo lëvizje të tyre, ishte e destinuar që ma arrit kënaqësinë Allahu subhanahu wa ta'ala. E deshte, kush mundohet Allahu subhanahu wa ta'ala, mundin e tij nuk ka përlequ pash. Rasti i tretë ishte rasti i babait të Xhabirit radiallahu anhu, Abdullahi, i cili në luftën e Uhudit, ashtu siç e din, musliman kishin dispata shumë të mëdha. Ishte luftë shumë e vështirë dhe shumë prej sahabëve vritën këtë luftë. Po prej atyre që vritën ishte edhe Abdullahi, baba i Xhabirit radiallahu anhu. Dhe ky njeri, mos i që e dorëzon shpirtin Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe shpirti i tij arrin tek Allahu subhanahu wa ta'ala, nga lajmëron pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për një ndodhi që ka ndodhur me të. Dhe i mbledh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sahabët dhe i thotë: o ju shokët e mi, Abdullahi radiallahu anhu, Allahu subhanahu wa ta'ala e ka hu para vetës. Dhe i ka thënë: o Abdullah, kërka. Imagjinoni një njeri që është vendosur para krijuesit gjithësisë. Ati nuk e mundësi mi thanë, ne këtë, a i me të këtë gjëvat nuk uj këtë sërke nuk ishë e emja. Gjdo gjë është e tia. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala në mirësit e gjennetit i thot, kërka i thot qëka dush. I thot, ja Allah, dëshira jeme e vetëm është që edhe njëherë më këthyn këtë dynja dhe me sakrifiku jetën teme për ty. Imagjinoni këtë njeri që esenca ti dhe sa ishte njët ishte që marit me sinë Allahu subhanahu wa ta'ala. Madje ishte në gjendje çdo gjë me sakrifiku edhe jetën e tij, por vetëm ma arrit atje ku kishte hedhur shikimin. Po duke e ditë se Allahu subhanahu wa ta'ala e ka bërë ligj të premtë se ai njeri i cili arrin andaj i mirë apo i keq qoftë, nuk ka mundësi më të mbrapa. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala nuk e realizon këtë dëshirë. Imagjinoni edhe një njeri i cili i zhyt mirësitë e xhennetit, mirë po amelsin për me jetu, për kënaqësinë Allahu subhanahu wa ta'ala, ala është e jonte në gojën e tij dhe kërkote që më kthy prap. Mirë po, siç e thamë që Allahu subhanahu wa ta'ala duke mos e realizuar këtë, atëherë kërkon Abdullahi dëshirën e tij, duke i thënë: o Allah, më mundsoja që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ta lajmëroj për mua për gjendjen time ummetin e tij, duke i thënë se nuk ka dashuri më të madhe, nuk ka kënaqësi më të madhe se sa njeriu çdo gjë më sakrifiku madje edhe më shtrejtë në jetën e vet për Allahun subhanahu wa ta'ala. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që më na bëjë qëllimin tonë qartë të jetojmë, elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që më na stimulojë me këtë qëllim edhe më arrit kënaqësinë e tij. Dita më e mirë që Allahu subhanahu wa ta'ala ka zgjedhur është dita e xhumat. Dhe në këtë ditë na ka urdhëruar që me çu salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mbi atë zotni që Allahu krijuesi i gjithësisë çon salavat mbi të. Madje edhe krijesat që nuk bojnë hiç gjunahe, çojnë salavat mbi të, e Allahu na ka urdhëruar edhe neve që me çu salavat mbi atë zotni sallallahu alaihi wasallam. Allahu thot në Kur'an:
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allahu edhe melajket qoj salavat me pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë në drejtohet neve duke thënë, ja juhellezina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, o ju cilët keni besu, qoj salavat me pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.